Cilion vetë sot ju kam ftu këtu në studio, një nga arsytimet e juja për të mos qenë prezent në studio, ka qenë pikresht mos ekzekutimi pagave, duke thënë që nuk kam parat vi deri në Prishtinë. Si po ja dilni? Po, dhe faleminderit për ftesën, po pikresht mungesat holla ka qenë ajo që s'ku mujtë me marrë pjesë në misionin e juj. Dhe çka po ndodh, si po ja dilni, cilat janë diskutimet e sot me ato të ditës së djeshme, çfarë po thuhet, a do të keni mundësi që t'i merrni pagat gjatë këtyre ditëve apo jo? Nuk ka diçka prej qeveria absolut drejt të ekzekutimit paga tona, që 2 muaj ditë jemi pa paga, me vështërsi të mëdha, me ja dalë, me thonë drejtin, tash janë shtërru të gjitha. Disa kush ka pas, disa pak rezerva, ato jo në arxhu, pe ja dalë me vështërsit në ajo. Dhe si jem të mujtë me ja dalë me të ndrejtëm. Ndërko, keni pasën, dë një takim me menajmentin, miftar, ju ka thënë dikush diçka? Po, kemi pasë dje. Po, kemi pasë dje me menajerin ekzekutiv Trepqës, nuk ka diçka ndoj reagim konkret për paga nga menajeri me arsytimin se nuk ka buxhet në konto llogari Trepqës. Nuk kom para këto kanë qenë. Na jemi të vujt, minatorë që janë të vujt, është kjo gjendje alarmante. Me thonë drejten, shumë gjendje kritike jemë. Nesi minatorë, familje tonë, ma shumë përpsojnë familje tonë. Nuk ka puna 1500 minatorëve sa jemë pa paga, amo është puna e 15.000 antarëve të familjes tonë, që jënë të vujtë. E për shiko kushtet ma mirë, për me thonë drejtë, 95% i kem kushtet dhe piksoj pagë e varëm. Miftar, të lutem, vetëm kur bisedon, mos afro shumë mikrofonin, sepse po dëgjosh mirë edhe kështu si që je tash. Ndërkohë minator tjerë, kolegët tuaj, qka po thonë lidhur me këtë dhe si po ja dalin edhe ata? Po e valojnë me vështërsit noja, me vështërsit noja, jënë po ja dalin me vështërsit noja shumë. Po është e njët e halaj, e të kurdu. Për pritëm ekzekutimin e paga me thonë drejten. Ndërkohë nga menajmenti apo pristin dhe një veprim që të bëhet, sepse duke të thjesht thut që nuk ka para, nuk keni paga? Nuk pritët për menajmenti ndo një veprim, sepse menajerin a tregoj dje se nuk ka fundet mjaftushme për ekzekutimin e paga në fundet në Trepqës. Po një boj apel qeveris të mërë mosa sa ma shpejt të ekzekutim paga të unë njërë që të dolën për këti qeverise e lusë të delën për këti ngërshë, sepse ne po sëtë më ekzekutu paga të unë, në sëtë ja fillojnë punës. Në nuk jem ata se nuk dojmë punu. Nuk punuat, është nga qeveria, nga menajmenti, nga drejtora të unë, një loj presjoni me ja fillu punës. Nuk mund është zëtëni me ja fillu punës unë të pabuka, jetë kuptuat. Nuk mund është tytë minatorin, është punë e vështira jotë. Unë e komponu në dërtimtari, komponu në përsigurima, vëshpume e vështirë, se minatorin, minjerë nuk po kërkon, absolut. Jedë kun 40 gradë temperaturat, lakshtia arje 85%, me thonë drejten, nuk e shek kolegun, edhe kem lomat baja gjithë forta, nuk e shen 2 metra, absolut. Sukër me ponu në mjegullaj e të kërtu. Me ka dy parë rohë, barë shdirë kun porë, sepse si të hensh punishte, ato bo një farë një e shprejena, kështu sukër me hinë lomë. Qizme tona mushet me njërës, jo me ujë, po 5 herë mrena ndrimit, për 5 ure 6 të jënë punisht, duhet mi derë dhe ato ujtë mrena qizme, qashtë njërës në loja si që petojmë atë. Oshë punë me vështërsi, po me ashna e përdoj me volnet. Punoj me volnet madhe. E se këtoj pagat, lena neve të lirë, punojnë punën tonë. Lena neve të lirë, të kontribujnë për shtetë, të kontribujnë për familje tonë. Dhe ju përbësaj jeni një kryo familjar që pa dyshim e kenit nevojshme një pag për vetëm, për familjen, për gjitha ta që mund varë nga paga juaj. Këto ditë si atëllet? Unë e ndërum, jom kredit, ma shumë se gjymësën e pagave kom kredit. Jom 6 antarë, 4.000 gruja dhe onë.
me thonë drejtën, 4000 shkollë, jo e kom me terapi si 6 muj, jo në të i pushtu borë me atë për 6 rajtë. Me shenë se umnimoni dhe Ministria Shëndetësisë bona i sinqet, umnimoni 70%, 30% dohet për javlje vetë. Për çdo muj e ko në spital në Prishtinë, në pulmologi e ko kontrolin qika vogël. Dohet para prakesh me jabo analiza, tërë me shato analiza, po kushtojnë privat, disa i bonë shtepi shëndetit për Mitrovic, disa dohet privat mi bonë, se nuk kanë mundësi këta mi bonë. Diko nuk kushtën mu vështë që kjo kontrolë mu jore me dhejetën e konë, me dhejetën dohet, diko 150 euro taksi, edhe analizat ato, plus bornat ku jënë tjera. Për shqisoj poge, mu me thonë drejten pikesuhet gjendja fëmijës temë, pikesuhet gjendja, sepse nuk ku pas mundësi si 2 muaj ditë mi qu trajtim, nuk ku pas mundësi mi qu në kontrola, analiza, unë pjesho dita dite se të i pjesu gjendja. Me këtë gjendje, ki edhe minator tjerë, nuk jam veqonë, ki me thmi smut, ki me antar tjerë familje smut, ki me qëraja me obligime ndryshme. Ktheje kokën zotni ka minator, ka familje tonar, gjoje t'i shkasin, në që se kokë ishë përdorime në trepqe, da i mëroj vëlo e tusit, da i mëroj vëlo prokurorin e shtetit, da i mëroj institucionet ligjore që meren me këtë punë, të noj njërzit, unë e personal, unë si veteran i luftes, ku me duar trokit, si minatori trepës, ku me duar trokit, në qovë që arrin, mi të zbulu, në qovë që kokë ishë bërës. Mosu hakmero vëlo në punëtore, hakmero në drejtore, hakmero në institucionet, matë në oltat trepqës, në qovë që kokë ishë përdorime, po, qoja ta njërzlo, në ndjeve punëtore të tjeshtë punoj më vëlo të imojnë familje tonë.